Nuk mund të them që jam e lastuar, ndoshta kam mënyrën e të folurit. Po, sa të bukur e ke këtë mënyrë. Të tregoj një rast. Hëmi. Që, okej, okay, ka disa momente, ka disa raste që unë e humbë, në sensin që realisht e humbë, po nuk ndodhë për faktin që, ndodhë sepse nuk e kam mëndin ose nuk shprejtë si që duan. Po, mendon më shumë, për shumë kërë poros... Ska një dhe me. U shkonë për ato restorante që porosit karkaleca nga Kilimanjaro? Jo. Ah, okej, okay, tjede. Jo, ka ndodhër për shumë një rast që ka qenë shumë i fort, që kam shkuar, dhe me thënë, ishim tek ai Olli Hotelit. Po. Edhe unë doja që ishte shumë vonë, kishim mustuar gjatë gjithë kohës. Ishte jashtë shtetit. Po, ishte përpushime verore dhe isha me Zenit. Edhe ishim shumë të lodhur dhe unë i thashë se si i thon kandilave dhe nuk po na vinte si i thon kandilave, jellyfish. Dhe tani duhet të shkoja te recepsioni dhe duhet t'i thoja a ka kandila deti? Ah, që të futesh në det. Të nesër më. Që i thashën, "Përshëndetje," i thash. Anglisht, a keni ndo një pesh, do you have any fish? Yeah. Edhe ishë më pa, qa, yes, dhe, edhe unë i them, pas taj, do you have any fish in the sea that... Dhe e shqesit për një, dhe a i shketi që porri të kjo, që po të kjo, edhe ta, vjen keq ta zonjush, po nuk po të kuptoj, neve peshë kemi shumë. Shikoj që t'ja shpjegoj këtu që nuk din anglisht. Armina anglisht i thoshte, a keni ju ndonjë peshk në det që... We have many. Dhe pasaj vazhdova t'ja shpjegoja me letra, me duar, për jellyfish, dërsa e kuptoj. Ah, do të thuash kandil. Jo, kandil. Armin, po, kur ke qene, ti për qa ke marru? Për filozofi. Po më përpara, për qa marrove? Gjimnazin. Po para gjimnazit? 8 vjeçaren, që shqajnë këto pytje? A mami, kur bënim ato festat në shpi? Unë gjimnaz, bënim shumë. Ke pas dalë t'i kështu, apo s'linin në shpi? Se ka pa, jo, kanë qenë këto regullat që... Më linin shumë, bile. Po, do me thënë, sepse, tani do të regoj dhe një gjë tjetër. Më linin. Dhe unë thoja për shumë, kur kishte raste që kishim festa që, okej, okay, përveç festave të shtëpisë që mami jam të këshoqja, nuk ka problem, do me thënë dhe ishim gjithë shoqet aty dhe organizonim festa, kjo nuk ishte rasti, rasti ishte kur dilje në për klube. Dhe unë tani, babi gjithmonë baron të lajmet në orën 1:30, kështë lajmet e fundit. Po. Dhe babi, okej, okay, shikon, sot dori pak më vonë, dhe babi më të shte, po, mirë, s'ka problem, mund të rish. Po. Dhe rria, dilja për qefe, ke presysh, dhe thoja, si ka mundësi që këto mlej dhe si ka mundësi që rastis që kur unë këthejmë në shpi, babi sa ka ardhur. Kanë kaluar vitet, pavarësisht se njerëzit ma kanë thënë këtë gjë, babi ma ka konfirmuar që ka pas qënë, gjithmonë në klubin ku unë isha të diku. No! Arpe! Po kjo kotë është marrë me gazetarimi, kotë është marrë me lajmet. Edhe unë nuk e shifja. Kjo duhet ishte bërë në ikshu, a këto të shikut. Po kemi pasër, dhe ishim një grupë shoqërie që gjithmonë njiflim, dhe më thënë familjet njiflim njëri tjetërin dhe gjithmonë rrinim bashkë. Dhe një fort tjetër ka qënë se më kujtove këto fesat e shpisë që ishim bledur tek një shoqëa ima. Edhe babi vetë ka një pozicion që letë themi është i njohur. Dhe... Babi shoqës tënde? Po. Po. Dhe po qëndronim shpi, kishim organizuar një fest. Ishte faktikisht 5 ditë lindje dhe ishin shumë veta. Edhe mbasi pin bira, se ishim çuna goca, sa dëgjova njëri prej atyre. Po ai konjaku i tha se çështime që kanë, që është aty me xham me çels. Ç'a është? Pse është me xham me çels? Po ç'a ishte? Sa ishte ai konjaku? Edhe kjo, nuk mund t'ju jap atë konjak sepse është konjaku i babit tim dhe është shumë i shtrenjtë dhe ka vetëm përmi special. Edhe u bën grup goca çuna. Hajde të hapim, të hapim, të hapim. Po me vërtet, sa i vjetër ishte ai konjak? Ishte shumë i vjetër. Edhe unë nuk e mbaj mend sepse nuk është se merja vesh nga alkooli, po thjesht dija që kishte vlerë sepse ai kishte futur me Chels. Dhe si përfundim e bindëm, ajo shkoi mori Chelsin e hapi, e morëm konjakun, pim nga një gocë e cilës se ishim shumë. Dhe si përfundim, kur mbaroi të nesërmen, po diskutonim goza që dëgjosa është tash si t'ia bëjmë se do kthehet babi, do thot kush e piu konjakun, po, po. Ju kishit marr bira se ai e dinte.
Edhe na erdhi ideja që ta mbushnim. Sa të poshtër. Me lëng molle. O, zotë i ma. Me lëng molle. Keni fut. Keni fut. Okej. Okay.